Sot është data 1 qershor, e patjetër që 1 qershori është fillimi një muaj të ri dhe presim që në muaj të rinj të jemi më produktiv, të mund të korrim më shumë suksese dhe të mund të bëjmë hapa përpara në karrierën tonë. Kështu që me zor presim që të shohim nëse të 12 shenjat janë sadopak të favorizuara në këtë periudhë të vitit. Edhe pse nga një bisedë me astrologen pak muaj më parë, kujtoj që më tha se pikërisht to janë muajt në të cilat shenjat do fillojnë të ndjejnë efektet e para pozitive të vitit 2026 në çdo aspekt të jetës, jo vetëm financiarisht edhe në aspektin e karrierës, por sidoqoftë ne do të mbetemi tek secila prej tyre për të parë çfarë do të ndodhë me dashin, me demin, me gjitha shenjat e kështu me radhë deri në përfundim tek peshqit. Nisim një herë me shenjën e parë, jemi tek dashi. Kjo është një ditë që favorizon vendimet e rëndësishme profesionale. Dashi ka ide të qarta dhe ajo çfarë e dallon është se di saktësisht se ku dëshiron të arrijë. I ka vendosur synimet e veta, i ka vendosur disa pikambi që do t'i shërbejnë dhe patjetër tashmë është në proces e sipër për të vijuar dhe për t'i plotësuar ato, për t'i bërë konkrete. Në punë mund të ketë diskutime për projekte të reja, bashkëpunime apo ndryshime që lidhen me të ardhmen. Financat paraqiten më të stabilizuara se në javët e fundit, ndërsa investimet e menduara mirë mund të japin rezultate pozitive. Megjithatë, këshillohet që të shmangen vendimet impulsive, nuk është ky rasti. Uluni, mendoni ftohtë, logjikoni, mbas e mbani edhe disa shënime, do të ishte mirë sepse do t'ju qartësonin mendimet dhe mëtej hidhuni në veprim për të bërë më të mirën tuaj dhe për të arritur sukses financiar dhe sukses profesional. Të dyja janë po njësoj të rëndësishme. Jemi tashmë tek shenja e demit, i cili është një nga ato shenja që po përjeton energji pozitive prej disa ditësh tashmë, duket sikur është duke arritur në nivele të reja pozitiviteti dhe optimizmi tek shenja e demit dhe kjo patjetër ka ndikim të drejtë për drejtë. Ka ndikim të drejtë për drejtë në çështjet ekonomike. Në çështje ekonomike të cilat përbëjnë një rëndësi të veçantë për shenjën e demit, për vazhdimsinë e tij profesionale, por edhe për mirëqenien financiare. Demi mund të përfitojë nga kontakte të reja profesionale që në fakt ndoshta mund t'i ketë projektuar prej kohësh, pra idet me këto kontakte të reja, por tani është momenti që të filloj puna vërtet, pa u menduar gjatë dhe pa i lënë gjërat pezull. Ajo çfarë do duhet të keni parasysh që përkisni shenjës së demit, është se në ambientin e punës pritet më shumë qetësi dhe bashkëpunim. Ata që janë në kërkim të një mundësie të re, duhet të tregohen të hapur ndaj ofertave që vinë papritur. Sot duhet jeni të gatshëm të bashkëpunoni dhe të tregoheni pro çdo kolegu, çdo profesionisti që vjen të afrohet dhe kërkon një bashkëpunim me ju. Shkojmë më tej tek binjakët. Sa i përket binjakëve, komunikimi mbetet arma më e fortë e tyre. Jemi ende në shenjën e binjakëve, do duhet patjetër që këtë kohë ta kenë të favorizuar. Takimet, negociatat dhe projektet që kërkojnë kreativitet favorizohen gjatë kësaj periudhe. Pra, ditën e sotme dhe ndoshta edhe gjatë gjithë periudhës në tërësi, do duhet patjetër që të kenë kujdes shenja e binjakëve dhe të shfaqin më të mirën e tyre për të treguar pikërisht këtë kreativitetin që i karakterizon. Në aspektin financiar nuk parashikohen probleme të mëdha, por shpenzimet duhet të kontrollohen me kujdes. Një propozim i ri mund të hap perspektiva interesante për muajt në vijim. Kjo sa i përket binjakëve, zhvendosemi te gaforja. Mëtej gaforja
duket se faktën aspektin e punës po ecën në drejtimin e duhur, veçanërisht për ata që po ndërtojnë bashkëpunime të reja. Megjithatë, kërkohet përqendrim maksimal pasi qoftë edhe një gabim i vogël mund të krijojë vonesa. Financat mbeten nën kontroll, por nuk është momenti ideal për shpenzime të mëdha apo rreziqe ekonomike. Durimi do të shpërblehet në ditët në vazhdim. Vetëm qëndro stoik edhe i palëkundur përballë qëllimeve të mëdha, të cilat nuk mund kurrësi të dështojnë për shkak të pengesave të vogla. Shkojmë tek Luani, sa i përket shenjës së Luanit, ambicia dhe vendosmëria rikthehen në qendër të funksionimit tuaj. Luani mund të marrë vlerësime për punën e bërë më parë ose të fitoj më shumë ndikim në vendin e punës. Çështjet financiare përmirësohen gradualisht dhe një projekt i lënë pezull mund të rikthehet madje me sukses. Diçka të cilën nuk e pret të paktën në këto momente dhe referuar atij projekti. Mund t'ju surprizoj, t'ju befasoj dhe t'ju sjell një organizim më të mirë të jetës suaj profesionale. Një gjë të cilën deri më tani e keni parë si domosdoshmëri. Organizimi sidoqoftë mbetet çelësi i rezultateve pozitive. Nuk ka asnjë mënyrë tjetër për të shkuar drejt produktivitetit përveç se të jeni të organizuar dhe të keni një strategji të mirëfillt e cila ju ndihmon për të menaxhuar çdo proces të këtyre angazhimeve që keni ndërmarrë të përfundoni gjatë kësaj periudhe. Shkojmë tek Virgjë Resha. Qershori hap një fazë më të favorshme për negociata, për kontrata apo për marrëveshje profesionale. Pengesat që kanë bllokuar disa projekte duket se po zgjidhen, ata që punojnë në mënyrë të pavarur mund të kenë mundësi zgjerimi, edhe financat paraqesin sinjale pozitive, sidomos për ata që kanë treguar kujdes me menaxhimin e të ardhurave. Pra ju që jeni treguar të vëmendshëm e të kujdesshëm do të shpërbleheni duke pasur disa benefite që të tjerë do ta kenë më të vështirë që t'i marrin për shkak të kësaj neglizhencës që kanë treguar. Po jo e pamundur, sidoqoftë sepse në një moment apo në një tjetër, secili do të marrë shpërblimin dhe do të marrë frutin e punës që ka realizuar. Dhe nga Virgjë Resha ndalemi tashmë tek shenja e Peshores. Sa i përket Peshores, në planin profesional po zhvillohet një fazë reflektimi, disa situata kërkojnë rishikim të marrëveshjeve ose të mënyrës së organizimit të punës. Mund të ketë vonesa që janë burokratike, por jo probleme serioze, financat mbeten të qëndrueshme, ndërsa investimet duhen analizuar me kujdes para çdo vendimi përfundimtar. Kjo për Peshoren, shkojmë tek Akrepi. Sa i përket Akrepit, bashkëpunimet e reja dhe projektet e përbashkëta do të jenë goxha të favorizuara gjatë ditës së sotme. Akrepi ka mundësi të konsolidojë pozicionin e tij profesional dhe të marrë garanci më të mëdha për të ardhmen. Në aspektin ekonomik, dita do të sjellë stabilitet, ndërsa disa çështje të mbetura pezull mund të marrin një zgjidhje goxha pozitive. Kjo sa i përket shenjës së Akrepit, ndalemi tek Shigjetari. Shigjetari është një nga shenjat më të favorizuara të momentit, kjo sepse energjia dhe optimizmi krijojnë një terren të mirë për iniciativa të reja profesionale, për t'u hedhur në guximin tuaj të radhës dhe për të shënuar mbase diçka ekstra në karrierë. Ata që kërkojnë ndryshim pune ose zgjerim aktiviteti mund të marrin lajme të rëndësishme. Edhe financat do të paraqiten në rritje dhe kjo do të ndodhë falë zgjedhjeve të zgjuara që ju keni bërë gjatë muajve të fundit. Si rezultat i vendimeve që kanë qenë të vështira, do të keni tashmë edhe shpërblimin. Ndonjëherë duhet marrim këto vendime të vështira sepse duhet të jemi të gatshëm të presim një rezultat më të mirë në të nesërmen. Shkojmë nga Shigjetari tek Bricjapi.
Puna mbetet prioritet absolut, angazhimet janë të shumta, por rezultatet pritet që të jenë konkrete. Kjo është një periudhë ku sakrificat e bëra më parë do të fillojnë të japin frytet e tyre, financat përmirësohen gradualisht dhe mund të ketë mundësi për fitime shtesë ose për një marrëveshje të rëndësishme profesionale. Kjo për Bricjapin, ndalemi tek Ujori. Mund të shfaqen mundësi të reja bashkëpunimi, por kërkohet vëmendje ndaj detajeve. Në punë nuk mungojnë sfidat, megjithatë fleksibiliteti do të ndihmojë në kapërcimin e tyre. Financat janë në një fazë të shndrueshme, ndërsa projektet inovative mund të sjellin përfitime afatgjata. Dhe në përfundim, ndalemi tek Peshqit. Peshqit hyn në një periudhë rikuperimi dhe riorganizimi, projektet që kanë mbetur pezull mund të rifillojnë me ritëm më të qëndrueshëm. Në punë kërkohet më shumë disiplinë dhe planifikim, por rezultatet do të jenë të dukshme. Financat përmirësohen gradualisht dhe disa mundësi të reja mund të shndrohen në burime të rëndësishme të ardhurash në të ardhmen. Kjo sa i përket shenjës së peshqve dhe ishte shenja e 12 prej të gjithave dhe kemi arritur në përfundim të horoskopit ekonomik për ditën e sotme, mbase edhe një sinjal se çfarë mund të ndodhë me muajin na e dha, por këtu do të jemi ditë pas dite dhe do të kemi mundësi që të shohim së bashku se çfarë ndodh në ditët në vijim me 12 shenjat e zodiakut, të cilat me sa duket të 12 kanë hyrë në një periudhë disi më pozitive. Kush duhet tregoj më shumë kujdes, kush do ta ketë ditën më të favorshme, por sidoqoftë rëndësishme është që periudha në përgjithësi është favorizuese.